Pipse diçka mbetet, megjithatë asgjë nuk mbetet. Parimi për shtatshmërisë është këtu ke udhërfyesi i UCN-s, që është përshtatur në ligj. Lumi i gashit është pjesë e parkut kombëtar që është shkalla më e lartë e mbrojtjes së një zone të mbrojtur natyrore bashkë me Valbonën dhe në një dyfishim të hapësirës vet. Vjosa i ka të treja degët më të rëndësishme brënda Bënçën, Shushicën, Drino, deri këtë delta, 480 km vilumore parkomtar, dhe që ta dini, nuk e bëj unë se si jam specialiste, asë një deputet të nuk mund të bëj dhe të përcaktoj kufit, e bëjnë ekspertët dhe ekspertët që kanë përcaktuar gjithë parametrat e parkut komtar të Vjosës, janë ekspertët ndërkomtar të IUCN-s dhe të Patagonians. Googloni dhe gjeni çfarë janë. Dhe një gënjeshtër tjetër, lumi ujësjellësi i Himarës është projekt i ratifikuar këtu në parlament, i filluar që në 2019-ën dhe i miratuar financiarisht me një kredit të dedikuar përpara se sa Vjosa të shpallet parkomtar. Dhe ne jemi në bashkëpunim dhe monitorim të plot gjatë përgatitjes së planit menaxhimit, mos të gënjejmë shqiptarët. Gjithsesi, ne mos të harroni edhe një herë. Jemi votuar ndër të tjera nga shqiptarët, sepse ata e shohin, e prekin ndryshimin. Golemi një tmerr i vërtet, se s'po them më shumë zona tjera, por nuk dua të diabolizoj, sepse Golemi ishte tmerr, po është rikualifikuar mbas tmerrit që ju e lat. Si shumë pjesë të tjera, përfshi dhe Ksamilin, që e kthyet në atë fenomenin e bathorizimit, po bathorizimit, bathore si marim të keqin tani, se është kthyer vërtet në një lagje të rikualifikuar edhe plot gjelbërim. Ndërsa, dua të them një gjë, edhe mjedisin do të mbrojmë, edhe turizmin elitar do të ndërtojmë, se milionat që nuk i masun, po milionat që hyn maten nga një sistem që shkoni verifikoni po deshet, me qënë se keni apë dhe një komisionit i morë për timsin, janë milionat të cilat duhet kthehen në milionat turistës elitar, sepse nuk mund të mbaj Shqipëria e vogël miliona dhe miliona turistës që më shumë në harxojnë se sa i japin ekonomisë shqiptare. Ndonë se nga vitit 2022 në vitin 2023 të ardhurat, nga turizmi i erdhën Shqipëris nga 2.8 miliard euro në 4.2 miliard euro në vitin 2023. Me gjitha të për të gjitha sajesat që u thanë këtu, dua të them vetëm një gjë. Nuk jam këtu për të bindur çdo koleg të opozitës, se si Shqipëria ecën më shpejt se sa ju. Unë vetë jam e bindur që duhet t'jap llogaritë dhe t'i shpjegoj sa të kem frymë popullit. Ati që na voton, ati që na dëgjon, ati që na beson dhe që na ndjek, sepse ata kanë nevojë për punën tona. Që nga votuesit e mi në qarkun e Gjirokastrës, edhe me qëra fjala është pikërisht qarku që ka treguar se si ky zhvillim i qëndrueshëm ruan edhe natyrën, edhe agroturizmin dhe trashëgiminë kulturore duke kthyer në një destinacion. Nuk kam shtu them se juve s'kemi çat ju bëjmë kur sjeni të bindur ju vet për veten tuaj, e s'dini as ju pse jeni të bindur, madje edhe kur doni të bindeni nuk e dini se kujt duhet bindemi, themi një fjalë në andi nga ante mia, balo të ëngër tënja e ke të keshe nga brënda. Zonja